Dhe i ftoj tani të gjithë mos i ndalojnë duart trokitjet, sepse ne do të presim këtu në sken me keshën tonë nga Kosova. Pashia! Pashije. Mirë se gjitha, omi. Omi, kësh po duket Luki jam që e kom dru? Shumë e kom dru veç për mi pëlqy djemve të Shqipnis. E kom ble fustanin, këpucat e reja, këmisha, bicikla. Po pse me biciklete? Pse ka ardhë në biciklete këtu njerë? Ko marrë me biciklete, e biciklete është biologike, omi, biologike. Bio, që është kjo? A, ekologike, do e thoi, ka dhe me ambienti, në? A, po, po, që është tu? Omi, po, e po ta një problem se shkova në Kosovë me ble një parë këpuca që t'ka zova ma herë. Po pse i ke ble në Kosovë këpuca t'i ka këtu sa duash, pashje, pse i ke marrë që ndi? Ik, mërë, këtu krejt ma dhe një talyt, shtrejta që po përdojë që jak. Nuk t'pëlqenë, në? Jo, shkova në Kosovë i bleva firma, ma dhe në Kina. Pa tybe. Të mija e paske plërë. E të që shjeva. E dashta marrë në Shqipni pe i Kosove, po me hyp në autobës, zgudzova. Se thash po mi vjetë dikush puca të reja. E të hypa në biciklet. E të lidha biciklën për autobusi. O, më kanë grej autobusin 20 orë. Prishtin, Koks, Tiran, ku ba drejt që i vë. 20 orë të mbra pa autobusin me biciklet, ja. 20 orë, qëfar ere, qëfar fryme, pa peshe që shion bësi me pas slipi lëpa. Po, po, pra të. A të për shikoj unë pashje, po koka pëse ti këm mbra pas për kuptoj njerë. Koka? Qa ka të ndodhëm në gjë? Këta e kom pasoj kur merë ke shpezi autobusi. U e shkreta. E po, që të them tjetër unë të shkuara, atërë, pashije. Ju lë me pashijen! Hajti! Ja, këta djemë të Shqipnis, kur gjo heqë, shumë të poshtër bre ju. Po më thoi shoqet, oj me shije, tha. Po pse, tha, s'pëhin një internet, tha, me gjithë një burë. Tash më qërë, me shti krytë mrena në kompjutera, arvala pas ka përparu teknika, tha jo, me i tha me shti krytë mrena, po me hi në internet, në messenger, më njëftu me në idjok. Që tha shqyrë së më ka shku me një hiq? E të ullë në kompjuter. E anisa me shkrujt, kur pesho? Oferta, jam djollin nga Shqipnia, i bukur si piktur. Kërkoj një vojz me trup të peshkut. E këmë. Me ftyr të zëgut, o, he kom, tha dhe bukov në meqme. Po, tha shuri që kjo këkna, po mu ko ka të mblip dja unë li Shqipnis. E tja njësëm i shkrujt një tjetrit. Tha mëj me shie, tha, në shumë, tha, po më pëlqen, tha, kisha pas qef me të po. Tha shvallojnë edhe në ty, kisha pas qef me të po, tha shqë maj fotografi, se s'kish pas kamer. Tha jo, tha njësja tje para. Haj, tha shpja njësi, e ndrisha kamerën. Tha është të filloj me një bësqeshje. Tha zhveshu! Zhveshu! Tha është unë jëmë patriotë, jëmë shqiptore, më raqme! E tha proskomi ti që fotografit, prit, tha është! Që, dritë, qitë honë, ja zbëlluva pa komën. E tha është me përfundu krejtë këto. Tja kënoj një kong. Qoj kur të pish aman aman, qitja pa klimone. O, qaq fort u kal, qaq fort u kal, sa sa oj me shije. Hajde sa po dolim të akim për lefti fotografit. Dolim të akimin e por, kur për vjen, një benziri. Fiu, tipi Audi. Oh, kur kom hi mrena në makin, krejt likur gjartëni. Ta shoj me shia për di që t'ka rollu gal mjolt. Oho. E, po më thotaj djali tha, hati tha pëshetitëm tha me makin në për Tiranë me ta kalzu qytetin. Kur, a i ktheu mojtas? Makina jep sinjal. A i djo, thas, makina jep sinjal. Thas, në djali mirë,
Po pse thash po jep si njerë, thash po akrejt botës, po të mi kalzu ku pa shkojnë a unë e ti, a? Me morë si nxetë, si vopë, si... Thash të qili pak drejtorën, kur... Pa me shije, tha, ata lëshej kondicionerin. Thash, jo, vallaj, falimnirë, thash unë kondicionerin se një, veç pikën këtarve mas shumë të edu, Sabri Fejzullahun edhe Edi Raumën. Kur... Të apë e në oli djoli Shqipnis makinën, pa dhe me mishti durë, ta tëp, qka pa bënë? Tha po t'i fos durët. Thash kjo me djoli i miri bja si standardet para statusit. Thash ne herë duhet me u vendës për mardhonjën tënë. Tha qyre bre vojza e mirë, tha. Ndesh tha mardhonje, tha shko tha ministrit jashme. Tha se këtu, tha ki vesh mardhonje seksuale. Opa! E te këqyri. Thash hajt, thash se t'i s'ko ke bashkë qyshëm ke thonë. I bukur se piktura. Tha deli ashtë pej makine. Tha se lidhje s'paske për pikturat e Picassos. Qka o Picasso? Qo i kurta?